Qysh erdhi puna deri tek plagosja jote? A u plagos edhe edhe Muja? Po, Muja, Muja në gishtat komës, po Muja nashti, pak ma shumë me mënej ato. Ishe Ju, i gatshëm. Po sha zotë, shuplak më bërë këta fajnë mirë Muja. Sot e 27 vite prej kur ka mbaru e, lufta nuk ke dash me i farë forme me përmen edhe kërkoj falje që po të kthej në Jo, atë kohë hiq. po e, ndoshta ke dash me nejt modest këtë kontributin e u ktheve nga Slovenia mandej erdhe këtu mi u bashkangjit luftës po du pak më ta marrë që Une- të rrëfim se Po, unë për veti me të ka zotë dhe t'jasharat kur jenë vra, nuk mu ka nejt ven i ven. Që ajo ka qenë e nisme Po, e nisme shumicës për që- marrë unë. Po, Edhe aty kur jemi shku, e kishin pas fillu një farë shtabi në në Maribor. po. Edhe tash mu, mu të bu na edhe kur mu nis. Bili gjithë më kujtohet se kom edhe Kadir Veseli, se atje se kum gjuhët. Mm -hmm. Po a din tash tash kur pe gjë, e kur më tha mu tha ti po më nesi të shku në Darsëm. Thash jo në Darsëm po më luftojmë, të shku se unë e kum kry thash shërbimin ushtarak të Jugosllavisë. Thash unë e di çka luftë thash kanë këtu. Thash po unë po du mu nis më një herë. Po, Tha jo, më një herë, tha që më shku në Darsëm se është që s'na ka lajmëruar kërkush. po. Thash që që më nis, ne thash unë nis në vet, edhe vetë jam nis. 7 vetin e ka në autobus, i në orë të në qafë Duhlis. Qafë Duhlis na, na ka thonë nuk muj me garantu ma ai shoferi, Aha. tani me taksa na, na ka nani, na Qysh në keni mujt? Qysh kena mujt, që të plakë e kum pas bon, thesha, që, që të plakë me qitë aty në bërë mujës, se s'kishëm buxh- buxhet aty. Po, E një fara livori, vetë ja kanë gjitë në vërë. po. Vetë ja kanë gjitë Po, emrin po, në- po, Ali Vorri, Ali Racio, po, vetë ka thonë Ali Vorri se ka marrë vorr, atin. Po, Tha, ju, ty tha të besoj, dil tha të bëj në përpupët, çka të bëjsh, 100 euro, 200 euro, 2000 euro, n- sa të bëjsh ato që mos mi hup, thash ja ato çka ti më thonë, po do vallai cent më cent. ah, Me kerr teme kom pas një kerr një golf dysh, me që ato e men, tu Haradinat e në Prishtinë, ka mos i kena të bu, ja kena pas bu 6000 euro. Që tani kam rrodhën. E tash vetura më i kasnici që ki. po, po, Që para... që që të pëdumin e ka pas, muja këtë katën, veç atë katën, Ah, na Për ndryshe kjo em, u bo u dhe u emru Po. si kullë e rezistencës, Po, dijes edhe këtu pushkës. këtu kanë marrë pjesë. Qerdhe e UÇK-s. Këtu kanë marrë pjesë, çka di unë, PDK-ja kanë përfundu deri këtu. Aleanca ka përfundu nalt. A po, a? Të dy partitë, do më thonë. Dëgjoj. Do më thonë PDK-ja ka nisë Aleanca, ja ka Po, qitë. aja ka, ka kulmin. ata kanë përfundu. E, Zoti Izet, Baci Izet. Po, e, qysh dush, Qysh, e, qysh erdhi puna deri tek plagosja jote? A mundesh me e kry pak Plagosja këtë jam moment? që po të kallzoj, e kena pas një sulm si thashun në Ndëlc. Aha. Edhe po lamojnë Gllareva nga nëse hinën shkit, janë të hi. Unë jam kon në pushim atë ditë, edhe e kom marr armën, e kom pas një metralez që 100 që janë kon, edhe këtë fishe shka e kom pas me veti, e, tu ngaj në shku. Kur jam kthy në shtëpi, mora kollit mos, kjo nuk më isha mren, kom gruaja majke mu vesh, tani më po muja kur dola tha, "Hë, çka ki Izet? Thash vëllai, s'di gjë, thash atë ditë që ke në Gllari, thash zari që ku marr kollit mos një, thash po më s'po muj, thash shko rri në shtëpi. Thash i po qysh me, thash shko rri në shtëpi, tha veç ku të mvysh mu thirri. Unë edhe erdha, ne e në shtëpi këtu, në sabah i duri që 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 është zetë me ty. Po. Duri që ty, rastisht. një vëlla i i mujës, u vra me gjë- u vra me mujna, një fa- Ali Krasniqi, shumë djalë i mirë, trim. Tha basi zet, tha, i marrë me të marrë, thash, në shkush, tha basi muj, ka unë, tha merri, shka ki, hajde. E që aty tani në plaguna. Po. A u plagos edhe edhe Muja? Po, muja, muja në gishtat komës, po muja nashti, pak ma shumë me mënej ato. Mm. Unë, za, si tu las di, ma nuk më dhem kështu, bili ma boni, tha, a i plagu e burr? Thash, di valloj, thash, më, më s'kosha flisë. Thash, që ka të shka po mec. Po. Kur e preka nxjerrë duhen, u ka problem me, me shti, me kajt aja diçka. I shku, më, më dhe kështë shku si, si në letë, kur ma po gjakën e nxjerrë Aha. duhen. A pse s'po ka nxjerrë, pse çfarë po muj? Do të qështë jam në E mirë. sot atë ditë plumi vazhdon Po, me qenë. sot atë ditë që ashtu e kam hala. Qa të kanë thonë mjek? Mjek, mjek të më kanë thonë që nëse s'ki dhim tani sen, ma mirë se nuk i qet ata damart, Po. nuk mundna mi qenë terezia se anë ndoshta ma keq. Edhe mu pak më konvenoj me të ka duhet mos me shku në spital, e lash. Qashtu kam dhim me nejt në krahët tonë, ose me nejt në kom shumë me mënu, ka Po. pak më dhamë aty këtu, po ju. E në dorë këtu mirë, veç i lëkurë, pak mirë, shë ty. Edhe çka tregon ki metal në trup edhe hala po s'qesh Baci Izet. Vallaj, hala, unë S'kemi çka me unë, bo. unë nuk kom besu si jam sot me fol me juve, se unë kur i marrë se jam kon i vetëdijshëm shumë, pse aty që ma boni çaj aty, tha ti po mendon se je të shku në Po. Tash janë darsëm për në luftë. Tash unë kom kry shërbimin ushtarak të Jugosllavisë. Tash edhe i kom 2 vjet kohë, gjë e di çka unë lufta. Qështu tani, ma shkurt. Halal qoftë Po. për gjithë këtë energji që e ki sot edhe me krenari po besoj. Unë mas edhe. po e me krenari si e kom pas me Krasniqin të fshatit tem, nuk jem Shok, kon, nuk, nuk jem kon krat luftës. gjenerat me ta, se jem kon, s'po them shumë për një 10-15 vjet, jem kon më i mësi që ai, po sa e si u kon nevoja ju kom gjetë shpesh herë. A kishe problem janë urdhrat e ti edhe pse ma i Vallahi ju. Ishe Ju, i po gatshëm. Po shra zotë, shuplak më bërë këta fajnë mirë s'mu. E ti të lumt.